civile kanë bashkëpunuar me institucionet e Kosovës, sot janë paga shumë unik kundër veprimeve të qeverisë Kosovës, është zoti Krstiç këtu që i kritikoi çuditë apartheid ato çfarë po bën qeveria e Kosovës atje. A është apartheid sipas jua? Unë po e quaj apartheid, se tash janë edhe nuk po di termi apartheid apo shtatët komplet, sepse si janë disa shtatët apo jo? Janë disa. Siguri po, janë disa pika, por kemi çdo 10 kilometra njësijat speciale me altijat e gjatë. Zbote mbrethojshë të politikë të partit marën. Cilat janë të afru të një nëna me fmi, ajo është stres. Nuk mund të këtë apartheid dhe në veritë Kosovës, për asyë edhe për faktin sepse atje është prezente e bashkësia ndërkombëtare. Dhe ke fundit, kur po flasim për mos hapjen e... Se rëthim policurë se so apartheid që është e rëndë. Me armë të gjatë. Ja, policia Kosovës është polici profesionale, pavarësisht që ambasadori i Shtetit Bashkuar Amerikës në një adresim të fundit tha që po përdoret politikisht nga... Po instrumentalizohet, instrumentalizohet nga politika, mendoj që policia Kosovës vazhdon të jetë profesionale dhe nuk besoj në asnjë moment që ndërmerr veprime të tilla që të bëj veprime ndaj civilve. Sigurisht që kur njerëzit janë të armatosur, ka një situatë tensionume, kjo mund ngjallë frikë të qytetarë tashmë atë për të gratë, të pleqtë, të fëmijë. Nuk është situatë e mirë, po apartheidi është ndryshe, është ndërhyrje direkte ndaj civilëve, apartheidin e ka bo Serbia, në të kaluman dhe si rezultati asaj dihet çfarë ka rezultuar. Ka që e zotri ka bashkën Gjakov në kohën e Miloševićit? Ka pas apartheid, po atje... Kuptoheshme, ne kemi 2 vit, kryetarat e komunës me 75 vota, Zoti Krstiç, ju keni jetu në Gjakov. E jemi të shkel drejtët civile, individuale edhe kolektive. Mos të kalojmë tash të kjo se nuk mund krahasohet sjellja e kësaj qeverie aktuale me sjelljen e Miloševićit. Ne nuk e dim qysh do të sjellet kjo qeveria qose e kemi një rezistencë të për serioze në veriu e vendit. Ajo do të thot që jemi brenda e një shfaqje e lojës. Haris? Që jemi në bazë ditore e implementimin e nënëve e marveshës e Bruxelles. Ma korekte do t'ishte për juve të një që ka potencial që t'kallohet në apartheid, po jo t'ket apartheid. Dhe i veç me ndërhy se kemi ka përqyllë kur, po flasim se gjenor, po ka përqyllë kur. Jom fjallë e rëndësht, po unë prap do t'them, ndoshta pak me i term tjetër, nëse arrin qeveria e Kosovës, me një minister, edhe ministri tjetër që po vjenë si Pateric, të ministri Gjelal Sveçla, ministri punët vrenshme, Pateric është Elbert Krasnici, po pequni Pateric, që pse? Ministri pushtetit lokal duhet të ndërtoj infrastrukturën e pushtetit lokal, jo të miret me ndërtem, mësë qëllit e në tjetër, mirë po të regoj që nëse mërim me me raportet ndëretnike mi regullu Ministri Punëve të Brendshme, nëse mërim me pru një pajtim ndëretnik, nëse mërim mu nevoja në bazat ditore ka njërës nevoja për shkencë, për artë, për kulturë, për shumë gjëra. Si pas jështë si duhet të integruar në Serbë? Jo, sërë, po e po vi atu, ama jo integrimi, a keni pos kërkesa prej Serbët për me bashkunume?